Parlamenti funksionon si një institucion i antitransparencës në Shqipëri. Si një institucion i cili bën gjithçka të fsheh ndaj shqiptarëve problemet madhore të jetës tyre, ndër të cila edhe procesin e integrimit. Shqipëria është i vetmi vend që negocion bazuar në lobime korruptive dhe jo në parimet themelore të përcaktuara nga Bashkimi Europian për procesin e integrimit. Narkomazhoranca, me lobimin korruptiv të saj, arrin të përjashtojë totalisht shqiptarët nga procesi i integrimit. Në qoftë se serbët, maqedonasit, marrin informacion të saktë pas çdo takimi në Bruksel, pas çdo takimi në Bruksel, qeveria shqiptare nuk publikon qoftë dhe një fjalë të vetme nga ato mbledhje të cilat vendosin për fatin e integrimit të gjithë shqiptarëve. Në qoftë se në të gjitha vendet përreth, ju e keni dëgjuar raportin e IBAR. Çfarë është raporti IBAR? Raporti IBAR është raport i vlerësimit të ndërmjetëm, jo përfundimtar pra, të dy kapitujve kryesorë, kapitujt për themeloret, shtetin ligjor, drejtësinë dhe luftën kundër korrupsionit. Ju duhet ta dini që opozita nuk ka merr vesh nëpërmjet miqve të saj në takimet e Coelhos, sepse qeveria nuk jep asnjë njoftim. Ndërkohë, përfaqësuesi i qeverisë shqiptare, që të jemi kështu, ky nuk është një proces i mbyllur brenda Coelhit, brenda përfaqësuesve të vendeve anëtare. Jo, aty merr pjesë përfaqësuesi i qeverisë shqiptare, i cili merr përsipër të mos i thotë asnjë fjalë vendit të tij, përveç se kryeministrit dhe ministrit të tij. Pra, Shqipëria nuk e bazon procesin e integrimit në një proces gjithë transparent dhe gjithëpërfshirje, por e bazon këtë proces në lobime të turpshme korruptive. Dhe unë i bëj thirrje Komisionit Europian, i bëj thirrje Bashkimit Europian, u bëj thirrje vendeve anëtare të denoncojnë këtë praktikë të turpshme. Unike, asnjë vend tjetër nuk e ndjek. E kundërta ndodh, ngrihen këtu dhe akuzojnë opozitën për fjalimet që mban në Strasburg për kërkesat që paraqet. Tani duhet t'u them ju, ne kemi deklaruar dhe deklarojmë me përgjegjësi të plotë para shqiptarëve dhe komunitetit ndërkombëtar se ky vend nuk përveç kriterit gjeopolitik që është kriter i rëndësishëm, nuk e injoroj fare, por që është natyral. Përveç kriterit gjeopolitik, ky vend në mënyrë absolute nuk plotëson asnjë kriter tjetër për të kërkuar nga Bashkimi Europian në procesin e integrimit. Së dyti, ky vend që nga heqja e monitorimit gjer sot, jo që nuk ka konsolid... Muhamet, po pse rri atje ti? Mirë, në rregull atër, mirë, vazhdo. Pra, ky vend, ai ka një status të veçantë. Jo, kam mbajtë shënime që në fillim. Po, ndodh kjo njëherë, kam pas dhe i tjetru që e mante edhe afër, e mante Fatosi e maja dhe unë afër. Është kjo, s'ke ç'bën. Tani vazhdoj, pra, ky vend, nuk plotëson asnjë kriter tjetër përveç kriterit gjeopolitik që është kriteri i rëndësishëm. Ne sigurisht, në takimet tona, kemi faktuar shkarjen e tmerrshme mrapa të demokracisë në Shqipëri që nga heqja e procesit të monitorimit. Cilat janë? Farsa madhore elektorale. Cilat janë? Kartelet e drogës omnipotente, nuk i themi vetëm ne, i thot gjithë Europa tani. Cilat janë? Bllokimi i tmerrshëm i i i investi i ndëshkimit i arrestimit të Lubi Ballukut dhe Edi Rama për shkak të vetin. Cilat janë? Pra, janë një përqendrim total i të gjitha pushteteve në duart e Edi Ramës. Të shohim pra, janë këto prapaktheu, këto janë prapaktheu. Kur ndonjëherë më parë, nuk janë dhanë 28.000 hektar kanabis në fushatë elektorale. Kur ndonjëherë më parë, nuk janë dhanë 2 miliard euro, nuk janë falë 2 miliard euro gjoba dhe kamata. Kur ndonjëherë më parë, nuk janë arrestuar liderët e opozitës në vitin elektoral. Po marr vetëm këto shembuj. Atëherë, çfarë do themi ne se Shqipëria po bën përpara? Jo, ne do shkelmonim interesat themelore të çdo qytetari shqiptar në qoftë se pohojmë këtë. Ne u themi partnerëve se Shqipëria ka kthim të madh mbrapa. U themi partnerëve dhe miqve tanë se duhet hequr dorë përfundimisht nga procesi i integrimit i bazuar në lobim korruptiv dhe duhet të insistohet që ky proces të jetë gjithëpërfshirës dhe transparent. Më falni, ju e keni pa, aktin e parë që bën me hapjen e këtij parlamenti, e morën procesin e atë komisionin e integrimit, e kishte zonja Tabaku, e cila sigurisht, sigurisht që do mbronte interesat e shqiptarëve dhe interesat e shtetit ligjor, demokracisë, në atë komision dhe ja hoqën atë. Ja hoqën, e, ai vendim në parlament që është marrë, në më falni gjykatë kushtetuese, është marrë vetëm e vetëm se këta me çdo kusht donin që ta përjashtonin opozitën nga procesi i integrimit. Vijmë pra tani dhe tani ngrihen në parlament thonë se këta bëjnë denoncime. Ne këto i bëjmë këtu denoncime. Ne u themi në Strasburg dhe në Bruksel absolutisht po këto që themi këtu dhe i themi anglisht apo i themi shqip, kjo është sipas mjedisit që komunikojmë, por ne nuk themi atje asgjë më shumë se këto që themi këtu në mbrojtje të interesave të qytetarëve shqiptarë. Zoti Berisha, ka një shqetësim aktual shumë të rëndësishëm për cilin opozita nuk po flet. Dy ditë më parë është përfshirë nga flakët një pallat i ri, dhjetra banorë kanë mbetur jashtë dhe dyshohet sigurisht për cilësinë jashtëzakonisht të dobët jo, të ndërtimeve dhe nuk preken vetëm ata dhjetra banorë që janë dhe jetojnë në atë pallat, por vihet në dyshim cilësia e dhjetra ndërtimeve apo qindra ndërtimeve të tjera në Absolutisht keni shumë të drejtë. Keni shumë të drejtë. Është një çështje thelbësore. Pallati i Kuq është pallati Rama Veliaj. Harlis Lena është kompani e tyre. Armando Lilo që ia mbathi dhe që Edi Rama e më u bë avokati i tij, shikoni ç'bënë qeset e, e parave. Ndërtuesi tha dje, mori përsipër ndërtimin ndonëse u faktue, u faktue brenda, brenda 12 orëve, se nuk ishte faj ndërtimit. Fasada u dogj sikur të ishte me, me kashtë dhe jo beton, sepse i tillë ishte materiali për të cilin kishte një ekspertizë dy vite më parë, që është material i, përz, i, i djegshëm dhe që ishte dërguar dhe në, në prokurori. Po këtu janë në unison së bashku, sepse ai, në, ai pallat është ndërtue jashtë të gjitha kondicioneve urbanistike, ju e patë vetë, keni qenë atje, zjarrfikësi nuk futej dot. Fat i madh që shpëtuan jetët e njerëzve, që edhe mund të humbisnin, por ai ishte një zjarr i paralajmëruar. Tani i them Ramës unë, i them Ramës unë, më fal, më fal, i them, i them Edi Ramës, avokatit të Armando Lilos. Po në qoftë se Armando Lilo, pra, nuk kishte faj, atëherë pse ia mbathi Armando Lilo, or zotri? Na thuj pak, pse ia mbathi, pse iku? Pse iku nga drejtësia, meqë ti e nxjerr të pafajshëm? është Rama i fajshëm, është Erion Veliaj i fajshëm, janë këta të cilët kanë shkatërrue me betonizimin e Tiranës dhe jam plotësisht dakord me ty, absolutisht raste analoge ekzistojnë sot në çdo bllok. Edhe pallatin paj. Pallatin paj nuk është me materiale inflamabile. Po pallatin paj ka zënë, ka zënë sheshin e pallateve. Dhe në qoftë se aty bie zjarr në pallate, s'kanë ku futet zjarrfikësja, se del pallati i Ramës, del pallati n'paj i Linda Ramës. Pra, janë të gjitha këto shkelmime të kondicioneve urbanistike. Zoti Berisha, ditën e djeshme GJKKO ka vendosur që të thërrasë si dëshmitar, si një nga dëshmitarët në çështjen ku ju jeni person nën hetim edhe kryeministrin Rama. Keni një koment për këtë? Është kërkuar me kohë thirrja e Edi Ramës, mbasi në atë dosje, në atë dosje, Edi Rama ka mbi 12 firma, o 10 firma, se tash do të gjej t'i numëroj, prej tyre, në shkelje flagrante të ligjeve dhe i ndëshkuar nga gjykata, i ndëshkuar nga gjykata për, për, për to, dhe prokuroria mercenarët e Ramës nuk e thirr thirrën një herë kur ne kërkuam. Përkundrazi, akuzuan Sali Berishën për gjëra që s'kishte asnjë lidhje me to. Gjykata zbatoi ligjin. Zbatoi ligjin në kuptimin që firmat aty janë të Edi Ramës. Unë kam një firmë pas firmës së Edi Ramës, ex officio firma ime, që absolutisht të gjithë aktivitetin tim, kurrë nuk kam firmosur njëherë, cilido që ka qenë kryetar bashkie, kundër projekteve që ata kanë pru, sepse me kushtetutë territori është i bashkive, përveç se rastit kur kërcënohet siguria kombëtare. Kur kërcënohet siguria, raste tjera, edhe, edhe në atë rast, Siç e dini, autoriteti rajonal, kongresi i autoriteteve u shpreh në favor të Ramës dhe kundra meje. Pra, unë nuk mund ndryshoja. Dhe Rama me 12 firma, Rama i cili ka ndrrue destinacionin, majeni mend, ka ndrrue destinacionin, pa u kthye prona tek pronari, pa kërkesën e pronarve, pa kërkesën e pronarëve fare, ka ndrrue destinacionin e një pjese të mirë të territorit në vitin 2006 për ta shndërruar në zonë urbanistike se duket ia kishte vu syrin si toka e askujt bashkë me Olsin e tij dhe një tjetër futbollist se tani ishte bërë një treshe që donin të ndërtonin aty parajsën e tyre. Kjo është thirrja e tij, unë them që ai çdo gjykatës serioz vendos marrjen në ndjekje penale të Edi Ramës për ato akte. Por edhe thirrja do të jemi ballë për ballë aty, edhe i thoni të bëhet burrë, mos kërkojë pa media, mos kërkojë seancë pa media, të kërkojë mediat aty, kombëtare dhe ndërkombëtare, edhe të vijnë të shofin shqiptarët se cili është Edi Rama në atë aferë, çfarë çfarë korrupsioni, çfarë aktesh korruptive të mëdha ka kryer ai, duke ndruar duke ndryshuar destinacion pa asnjë kërkesë nga pronarët, por vetëm për llogari të xhepit të tij dhe të anturazhit të tij. Pra, po sigurisht, pa diskutim, unë unë e mirëpres të shkoj bile, e pres, i them bile ta afrojmë, ta afrojmë në mënyrë sepse kjo bën ka një ka një populli e pret këtë. Ju ju siguroj që populli e pret. Shqiptarët e presin me padurim një konfrontim në sallën e gjykatës midis meje dhe kryehajdutit që është bërë tashti, është bërë tashti i famshëm në gjithë botën për vjedhjet që u bën shqiptarëve. Më shumë prisni përballë me zotin Rama apo me zotin Balla që është dhe kallëzuesi juaj në SPAK? Tani domethënë Unë përballjen e kërkoj me zotin, e kam kërkuar dhe e kërkoj me Edi Ramën. Ai është njeriu që ka një aferë të tmerrshme korruptive, ka firmos ndryshimin e destinacionit pa kërkesën e pronarëve. Asnjë kërkesë pronarësh. Asnjë. Përveç Olsit. Olsi Çel, Olsi, Olsi Ramës edhe është dhe i tjetër, një futbollist tjetër aty, dhe gjë nëpër arkiva aty emrin e tij. Mirë, mirupafshim.